I ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues, kemi kaluar në rubrikën i ftuari i ditës. Me mua si çdo javë, i ftuar në studio është atë Grigor Pelushi. Patër përshëndetje. Përshëndetje Nikola. Matë Gregorin do të flasim për një tjetër temë shpirtërore, një temë e cila na prek të gjithëve. Do të flasim mbi rreziqet e krenarisë. A është vetë krenaria mëkat? A mund të shpjerë ajo drejt mëkatit? Shpeshherë njerëzit mburren sepse ndjehen krenar, por shpeshherë krenaria është dhe një rrugë e cila na çon drejt mëkatit, ose të paktën lëndojmë njerëzit të afërmin që kemi ne. Patër, çfarë është krenaria dhe ne si të krishterë? A duhet të jemi krenar për gjërat që bëjmë sepse shpeshherë veprimet, sidomos në këtë periudhë ku po jetojmë kohën e materializmit, njerëzit prirjen drejt interesave personale, drejt krenarisë, duke lënduar të vëllezërit dhe njerëzit e tyre. Unë në fakt, Nikola, të falenderoj për këtë temë që keni zgjedhur. Në fakt, viktimë e krenarisë mund të jetë cilido, edhe unë edhe ti që po flasim në këtë momente, është në fakt një mëkat i cili u dënua ashpër nga vetë Zoti Krisht në Ungjit e Shenjtë. Cilido që i ka lexuar Ungjit, do të kuptoj që Zoti më i ashpër se të gjithë të tjerët pikërisht u treguan ndaj farisejve. Farisejt ishin shtresa dhe klasa të cilit mendonin se ishin të pagabushëm, se vetëm ata ishin të mirë në sytë e Perëndisë, se ata ishin të zgjedhurit, dhe njerëzit e tjerë ishin njerëz të cilët i përkisnin dorës së dytë apo dorës së tretë, dhe kjo lloj fare dhe kjo lloj race ekziston sigurisht dhe do të ekzistojë në të gjitha korat. Do të ketë njerëz të cilët, siç e përmendë ju, për interesat e tyre vetjake, arrin që në përmjet krenarisë të tyre edhe të lëndojnë, por edhe të prekin edhe vlezër të tjerë, si që flasim në rastin për ne të krishterët. Do t'ilustroj një histori për ta kuptuar më sakt edhe për t'ju përgjigjur dhe pyetjes suaj njëkohësisht, se cilat janë rreziqet e krenarisë apo çfarë është krenaria. Në fakt nga mali i shenjtë na vijnë shumë historira, sigurisht një pjesë të tyre ne i kemi të përkthyra, edhe mund t'i gjejmë edhe në gjuhën shqipe, por një pjesë e madhe e tyre ende ka nevojë që të sillen në gjuhën shqipe. Tregohet një histori që gjendet në jetën e asketëve të shenjtë të malit Athos. Pra e dim që është një vend, mali Athos, mali shenjtë, një vend me manastire, ku aty ushtrojnë jetën e tyre në virtyt shumë të rinj, pra burra apo edhe të moshuar, duke akushtuar jetën e tyre Zotit. Aty na thuhet në këtë histori, na tregohet se ishte një murg që mendoi se ishte shumë i shenjtë. Dhe të gjithë flisnin rreth tij dhe fama e tij ishte përhapur në tërë malin e shenjtë. Fjala për këtë murg shkoi dhe në veshin e një eremiti, pra që jetonte në majën më të lartë të malit Athos, i cili ishte njëri realisht i shenjtë. Eremitët Nikola shkëputen edhe nga vllazëritë e tyre, edhe largojnë dhe bëjnë një jetë solitare, pra vetmitare. A i vendosi që të zbriste poshtë dhe takonte këtë njëri të shenjtë për të cilin flisnin të gjithë, në mënyrë që të ndanin bashkë ngushëllimin apo dhe qetësinë shpirtërore. Kështu ai mblodhi plaçkat e tij dhe nisi rrugën e gjatë dhe të lodhshme nga maja e malit për në kodrën pranë detit ku jetonte ai njëri i shenjtë për të cilin flisnin të gjithë vëllezërit e tjerë. Eremiti u mbush me gëzim të madh sepse mendoi që është një gëzim shumë i madh të takosh dhe të shkëmbesh fjalë me një shenjtor. Teksa ju afrua kasolle e së murgut, pra që konsideroi si shenjt, eremiti ndjeu brenda tij një shqetësim. E përmenda kasolle, Nikola, në fakt janë tip shtëpiza të vogla, po janë shumë të thjeshta, edhe realisht të varfra. Ai nisi të pyes veten nëse ato që thueshin për këtë njeri ishin të vërteta ose jo. Nëse ky njeri, pra që do takonte, ishte realisht një njeri i shenjt. Kështu ai ndaloi për një çast dhe pyeti një murg që po kalonte në rrugë duke i thënë: "Të lutem atë," thotë, "më thuaj për mënyrën e jetesës së këtij njeriu që unë dua të takoj." Edhe murgu ju përgjigj eremitit: "Ati," thotë, "ai njeri shumë i shenjtë sepse ne dim që ai bën 3000 metani në ditë." Pra metania në përkulje apo prulje. Ai thotë, i thotë murgu pra eremitit, thotë lutje pa pushim, ai ishte shumë i shenjtë atë, edhe për ty i thotë është një bekim shumë i madh që ta takosh të njeriu. Ky atë që ishte realisht i shenjtë, tha me vete: "Por në qofë se i bën 3000 metani në ditë, po nga e din këta që i bën këto gjëra?" A i vazhdoj të ecë dhe teksa po i afroj pra shtëpizës, kasolles vogël, ku jeton dhe njëriu që mendoj se bën të njëtë shenjtë, a i vurire një vrim të madhe në derë. A i mendoj se kjo ishte diçka e çuditshme për shkak se njerëzit nuk hapin vrima në dyrët e tyre, dhe gjithashtu a i vurire se kjo vrim ishte hapur në drejtim të rrugës ku kalonin njerëzit.
Kur mbërriti para portës, a i pa murgu në përmjet vrimës, pra që ishte në derë, të bënte me tanime shumë zhormë. Eremiti që ishte realisti shenjt, hapi derën duke thënë për shëndetin e zakonshme murgjërore. Më pas a ju drejtua murgut që jetonte aty. Duke i thënë, ti e i mashtruar nga djalli. Të ndaloj në emër të Perëndis, ti bësh këto me tani dhe të urdhëroj nëse dëshiron me të vërtet shpëtimin e shpirtit tënd, të mbyllësh vrimën në derë dhe të bësh 30 me tani në ditë në fshehtësi. Me këto fjalë ai u largua. U prapën fjalë në malin e shenjtë se eremiti kishte fyer një rit të shenjtë. Murgu që mendoi si një shenjtë, bëri ato që i tha eremiti, mbylli vrimën që kishte hapur në derë, kaluan disa muaj dhe eremiti që jetonte në majën e malit, zbriti përsëri të takonte këtë murg. Kur po i afroi kasolles, murgu i doli me vrap dhe me lot në sy i tha: "Atë, un jam njëri i rëndomt. Un nuk mund të bëj dot as 30 me tani në fshehtësi." Historia Nikola u tregohet të gjithë atyre që dëshirojnë jetë shpirtërore. Të kemi kujdes, sepse egoizmi mund të fshihet pas veprave të mira. Ne mund të bëjmë gjëra të shenjta për të ushqyer egoizmin ton, dhe nëse ne e bëjmë për këtë qëllim, këto gjëra të shenjta nuk do të na sjellin asnjë përfitim. Edhe armiku i njeriu, që është Satanaj, edhe armiku i Perëndis, e dëshiron këtë gjë. Njati kishte son thotë: "Nëse do të pyesnim Satanajin se cila është viktima jote përsosur që ke dërguar në ferr, ai nuk do të përgjigjej duke thënë se viktima e përsosur është ai njeriu që jeton me mosprëmbajtje dhe mëkat, pra ai njeriu që jeton me vjedhje apo ai njeriu që jeton imoralitet, sepse ai e di, pra Satanaji e di se njeriu sado i mëkatshëm në një moment mund të vijë në vete dhe mund të pendohet, ashtu siç ndodhi me kusarin në kryq. Pra ne dimë që i pari që hyri në parajsë ishte kusari në kryq, që u kryqëzua bashkë me Zotin Krisht pikërisht në Golgotha. Satanaji do të përgjigjej se viktima e përsosur e tij është ai njeriu i cili shfaq devocion, kaq devocion, sa që ai mendon se është i shenjtë, pra ai njeriu që bën vepra të shenjta jo për Perëndin, por që të ndihet mirë vetë dhe që të lavdërohet nga njerëzit. Dhe kjo na ndodh në fakt, Nikola, unë e kam parë dhe vetë, kur kemi hedhur diçka edhe në rrjetet sociale, pra një vepër që ne kemi bërë bamirësie, shikojmë që shpeshherë qëllimi këtyre është kërkojmë që të marrim lëvdata nga njerëzit. Dhe në të vërtet, qëllimi nuk është i thellë shpirtëror që këto të bëhen, që të nxisim dhe të motivojmë të tjerët, por thjesht është një egoizëm, është një krenari personale. Ai mendon se, pra ky njeri mendon se me gjërat që bën e ka siguruar mbretërinë e Perëndis, por ky njeri nuk po bën asgjë të mirë për shkak se rrënja e interesimit të tij shpirtëror është pikërisht krenaria e tij. Madje edhe veprimet e tij të mira ushqejnë krenarinë e tij. Kur Zoti u foli dishepujve për pësimin e tij në Ungjillin sipas Shën Markut, Jakovi dhe Joani, bitë e Zebedeut, i kërkuan Zotit që të uleshin njëri në të djathtë dhe tjetrin në të majtë. Pikërisht kjo pjesë e Ungjillit na lexohet në të dielën e 5 të gjatëkreshmëve, pra në të dielën që i kushtohet Shën Marisë e Egjiptit. Por pyetja që lind nga kjo është se a nuk ishin ata të pranishëm kur Zoti u tha se ai do të kryqëzoj. Pra ata ishin aty pikërisht në momente parë kur Zoti u tregoi pikërisht për kryqëzimin e tij. Por ata nuk ja vun veshin këtyre fjalëve, sepse vetmja gjë që u interesonte ishte krenaria dhe egoizmi i tyre. Zoti më pas u tha këto fjalë: "Nuk më takon mua të vë të ulet dikë në të djathtën time ose në të majtën time, por është për ata për të cilët është përgatitur." Kur 10 dishepujt e tjerë i dëgjuan këto, ata filluan të indignoheshin kundër Jakovit dhe Joanit, por Zoti i mblodhi ata rreth vetes duke u thënë: "Të gjithë ju e keni gabim. Nëse për një çast mendoni se duke më ndjekur mua, ju do të ushqeni egoizmin tuaj. Nëse për një çast mendoni se duke qenë të devotshëm, do të fitoni simpatinë e njerëzve dhe do t'ju japin autoritet dhe kontroll mbi të tjerët, ju këtë e keni gabim. Rruga e kryqit nuk është rruga që duhet të ndiqni për të ushqyer egoizmin tuaj, por është rruga e shkatërimit të egoizmit tuaj. Rruga që ju ftoj të ndiqni nuk është rruga që mund t'ju bëj ju të ndiheni mirë për veten tuaj. Është rrugë që do t'ju bëj ju të urreni veten edhe mëkatin, sepse biri i njerëzit nuk erdhi që t'i shërbejnë, por për të shërbyer dhe për të dhënë jetën e tij si çmim për shpengimin dhe shpëtimin e shumë vetave." Kisha e shenjtë na kujton ne të jemi shumë të kujdesshëm që të mos shërbejmë dhe shkojmë në kishë për të mburur para të tjerëve dhe për të lavdëruar.
Prandaj tradita e shenjtë na mëson ne të përpiqemi të fshehim përpjekjet tona shpirtërore. Siç na thot edhe vet Zoti tek Ungjilli sipas Shën Matheut. Mos e jepni lëmoshën tuaj para njerëzve, me qëllim që ata t'ju admirojnë, për ndryshe nuk do të shpërbleni te Ati juaj që është në qiej. Dhe kur ti lutesh, mos u bëj si hipokritët, sepse atyre u pëlqen të luten në këmbë, në sinagoga dhe në sheshet e rrugëve, në mënyrë që njerëzit i shohin. Në të vërtet po ju them se ata tashme kanë marrë shpërblimin e tyre. Kur të kreshmoni, mos u tregoni të pikëlluar si hipokritët, sepse ata shpërfitërohen për të treguar njerëzve se kreshmojnë, kurse ti, kur të kreshmosh, vajose kokën dhe laj fytyrën, me qëllim që të mos u tregosh njerëzve se ti kreshmon, por ati tënd në fshehtësi, i cili do t'a jap shpërblimin publikisht. Ne nuk duhet të bisedojmë me njëri tjetrin për arritjet tona shpirtërore, por ne duhet të diskutojmë për rënjet dhe për pjekjet tona. Ne nuk duhet të ankohemi kur nuk vlerësohemi për ato që kemi bërë, sepse t'u tregosh të tjerëve se çfarë ne kemi bërë, mund të shkatërrojë të gjitha arritjet tona shpirtërore. Sepse e gjitha arritja që kemi bërë mund të humbas në çast nëse ne lejojmë krenarinë të hyjë në shpirtrat tanë. Etrit e shenjtë kishës na thon se krenaria është shkatërimi të gjitha virtyteve. Rreziku më i madh i jetës shpirtërore është të jesh dhe të sillesh si një farise. Ne të gjithë mbajmë mend se farisejt nuk u dënuan për shkak se i zbatonin me përpikmëri urdhërimet. Në fakt, ata u lavdëruan për këtë nga Perëndia, por ata u dënuan sepse krenoheshin në çdo gjë që bënin, sepse pëlqenin që njerëzit të flisin me fjalët më të mira për ta, dhe ata u dënuan për shkak se ata i përmbushën detyrimet për të marrë autoritet dhe për t'u imponuar të tjerëve mënyrën se si duhet të jetonin. Pra shikojmë që është kaq e rrezikshme kjo gjë. Kur ne futemi në kishë dhe përpiqemi që të përfitojmë autoritet dhe nëpërmjet atyre veprave që ne pretendojmë se i bëjmë ato mirë. Meqense ju referuam pra Ungjillit që lexoi në të dielën e 5 në kishën tonë ortodokse, ku kujtojmë edhe një shenjtore të madhe siç është Shën Maria e Egjiptit, për të na treguar nga jeta e saj, nga Sinaksari, që ajo ka qenë një prej grave më të shenjta që ka jetuar në këtë botë. Ne dimë se ajo ishte kaq e shenjtë saqë ecë mbi ujë, apo kur lutej, kur shkoi pranë Avazosimajit, ai pa që ajo ngrihej nga toka. Ajo u përpoq për 47 vjet në shkretëtir, dhe askush nuk e dinte Nikola që ajo gjendej atje. Askush nuk i tha asaj, bravo Maria, ke bërë një punë shumë të mirë. Gjithë ato vite përpjekje dhe asnjë fjalë inkurajuese. Gjithë ato vite në shkretëtir e panjohur nga bota, por e njohur nga Perëndia, nga engjit dhe nga shenjtorët. Ajo ju bëhe njohur botës sepse njerëz si Ava Zosimaj mendojnë se janë të përsosur, sepse ata kanë bërë gjithçka mirë. Perëndia i tregoi Zosimajt dhe të gjithëve ne se përsosmëria nuk gjendet në ato çfarë ne bëjmë. Shën Maria në takimin e parë me At Zosimajn i tha atij të mos i tregonte askujt atë çfarë kishte parë derisa ajo të largohej nga kjo botë. Po pse ja tha këtë? Sepse Shën Maria kishte frikë nga krenaria. Ajo që ishte përpjekur për 40 vjet në shkretëtir, kishte frikë se mos rrëzoi në fund nga krenaria. Tregohet një histori nga tradita ruse për një prift të shenjtë, dhe me këtë do ta mbyll Nikola, i cili ndërsa po udhëtonte papritmas u sëmur për vdekje. Ai ishte një prift shumë i shenjtë, jashtëzakonisht i devotshëm. Atë çuan në një han, pra pikërisht në atë kohë hanet shërbenin jo vetëm si hotele Nikola, por edhe si aty kishte edhe infermierë që ndronin pranë hanit. Ai ishte në një gjendje shumë të vështirë, duke shtrirë në një krevat, ngjitur me një tjetër. Dhe ai, pra dhe ai burri tjetër ishte në një gjendje shumë të rëndë. Burri i dytë, pra që ishte gjendej në të njëjtin dhomë me priftin, njihej si njëri pianec, një njëri mëkatar. Prifti binte erë temjani nga kisha, ndërsa burri erë vodka nga taverna, dhe të dy ishin në çastet e fundit të jetës. Prifti ktheu kokën nga pianeci dhe nisi të falenderoj Perëndin, duke i thënë të faleminderit Perëndi për prindrit besimtarë që më dhe, të cilët më mësuan të shkoja në kishë, më mësuan që të doja ty, të faleminderit Zot, dhe i listoj të gjitha gjërat që ishte Zotit mirënjohës dhe më pas në fund tha. Të falenderoj gjithashtu që nuk do të vdes si ai pianeci mëkatar. Pra, paka shumë e njëta histori si e fariseut dhe tagrambletësit. Teksa të dyve po u afronte ora të largohesh nga kjo botë, njat i shenjt, një i marrë për Krishti, pra etrët cilët janë të dhënë 100% mbas Zotit Krisht, një shenjt, siç kemi për shembull Shën Andrean e marrëm Krishtin që ne kemi një shenjtor të madh në kishën tonë. Ai duke qenë se jetonte në një manastir aty afër, bashkë me nxënësit e tij që ndronin tek dhoma ku dergjeshin të sëmurët.
Shenjti ishte i sigur se shpirtin e pianecit do t'a merrin demonët, ndërsa shpirtin e priftit do t'a merrin ëngjit. I marri më Krishtin, pra ky atë, ju thanë zënzve dhe ti. Shikoni, tani ju do të mësoni mësimin e jetës dhe do të shikni se të gjitha përpjekjet tuaja do të shpërblehen. Të dy burrat vdiqen, dhe Perëndia i hapi sy të marrit më Krishtin, pra i hapi sy të këtij atit dhe nxënësve të tij. Ata po shihnin demonët dhe ëngjit që zbrisin nga qielli. Demonët mbritën dhe morën për çuditë e tyre shpirtin e priftit. Më pas mbritën ëngjit dhe morën shpirtin e pianecit. E thash që viktima më preferuar e Satanait, edhe ky do të jetë një mësim shumë i rëndësishëm për të gjithë ne, sidomos edhe për ne që shërbejmë si klerik. Se viktima e preferuar e ti jemi të gjithë, pra jemi ne që shfaqim krenarin dhe i bëjmë gjërat gjithmonë për të kënaqur egon dhe krenarin ton, për të dukur për para të tjerve dhe për të fituar ofiqe dhe poste të cilat për irë së vërtetës askush nga ne nuk i meriton. Kështu që letë përpiqemi e të mendojmë gjithmonë që jeta shpirtërore apo të qenurit në kish apo të qenurit i krishterë është një bekim shumë i madh, por njëkohësisht është edhe një përgjegjësi shumë e madhe. Prandaj, me lutjet e Zotit gjithmonë me përulësi dhe dashuri, të bëjmë çdo vepër që kisha na ka besuar, apo çdo vepër që ne si krishterë duhet të bëjmë në kish, të bëjmë ato me shumë dashuri, me përulësi, jo për përfitime personale apo për ofiqe, por të bëjmë ato pikërisht për të fituar mbretërinë e qiellit, që është edhe qëllimi i ekzistencës sonë. Atë Gregori, të falenderoj shumë për intervistën dhe mesazhet që ndave me ne dhe dëgjuesit tan. Faleminderit dhe ju, Nikola. Këtë ndërroj ja themi vetes Nikola së pari, pastaj i ndajmë edhe me të tjerët. E qartë. Të ndërroj dëgjuesi, kemi ardhur në fund të emisionit për sot. Qëndroni me programin tonë VIM. Bashmirë dëgjofshim. Ndoqët të ftuarin e ditës.